Më duhet ta rithem dhe nuk do të ndaloj së thëni asnjëherë që ekspertët e Autoritetit të Konkurrencës aktualisht në këto momente që ne po flasim, ju kërkoj ndjesë për krahasimin, por janë si sardele 7 vetë në një ambient 10 metra katror. Kështu, zyrat tona janë 9 deri në 10 metra katror dhe ata janë nga 7 vetë për çdo zyrë. Ky institucion është krijuar në vitin 2004. Në momentin e krijimit ka pasur 13 punonjës dhe është vendosur në ambientet aktuale ku ka edhe sot pas 21 vjetësh. E ka nisur punën me 13, sot jemi 49, jemi në po të njëjtat ambiente. Është unë e kam thënë edhe diku, ne jemi në kushtet edhe të problematikave të higjienës. 35 zonja të cilat shkojnë në një tualet është shumë banale që po e them, po ka ardhur një momenti që duhet thënë tashmë se nuk mban më. S'ka arkiv, në ambientet ku ne bëjmë mbledhje përdoret edhe për arkiv, po të shikosh muret janë plot me dosje, të cilat normalisht nuk duhen mbajtur ashtu, po e se s'kemi se ku t'i mbajmë, vetëm të fillojmë t'i mbajmë për zyra.